Re, se kanë thirë më të mirën. Po, jo, edhe diçka, pavarësisht në fakt që po ndërprej. Vista përfundoi. Pavarësisht që e thot që të mungon trajneri, po nganjëherë din fort mirë të marrim një shembull, Kroacia nuk është që ka pas trajnerin e njoftur, po këta lojtarë të cilët kanë ardhur aty, kanë ditë ta menaxhojnë situatën dhe kanë bërë sot një trajner Dalliçi çfarë është. Nuk du me bo paralele me trenerët e cilat kam pas. Unë mendoj se keni shumë kvalitet mbrenda për mbrenda kumtarës. Dhe këta emna janë ata të cilat unë mendoj se duhet me marë barën dhe me marë leadershipin dhe kjo është ma letë edhe për ata të cilët vinë, po edhe për trenerët të cilët vinë. Kesh pajtona me ty trena se kesh të e bo une, para se me thonë ti për këtë jemi besoj që si Kroacia, edhe pse është kualifikue ka ekipin e mirë, po kur e këqyrë hold-out, do më thonë Kroacia e ka 11-in e parë që ka, do më thonë me super kualitet të lartë që luinë për klubet mëdha të Evropës, po une besoj që individualisht jemi një kombëtare shumë i fortë dhe shumë i mirë, po po këthe nga apet aty, nga ka mungu taktikisht jemi mirë. Nga ka mungu kjo, ata që janë individualisht që jemi të mirë, që taktika e trenerit të bashkoj individualitetin me lojen ekipore. U konë që kjo, besoj që mungesa më e madhe që kemi pas në dërë këto vite, kjo u konë gjëra që unë e këmë thonë edhe ku kemi fërë edhe me prezidenti që këmë thonë që kjo nga ka mungu, edhe kisha pas dëshirë që të aboni zgjidhja në këtë aspekt, për më thonë, në okay. Arteme. Edhe kjo u konë e tërë, kështu që individualisht për e me jemi shumë të mirë, po nga një herë, ato ndeshe që duhet me fitu si ekip, aty na u doshim si, do më thonë, si ekip nuk po funksionaj ma që mirë. Ndërsa sa i përket kemi pas e ndeshe shumë që kemi fitu individualisht, po kjo kanë puna se jemi shumë fort individualisht. Po, kuptu. Po, ekipore që është më me rëndësishme, ajo nga ka mungu. Po kjo, fryma grupore, Vedat, a mund të mungëj edhe...